Me entuziazëm u prit vendimi i lirimit nga gjykata e Tiranës të 8 protestuesve të opozitës të ndaluar pas manifestimit të 5 marsit para parlamentit. Gjyqtari i çështjes, Lazar Sallaku, rrëzoi kërkesën e prokurorisë, e cila kishte kërkuar më herët masë shtrënguese ato të arrestit me burg për të arrestuarit. Në ditën e takimit brenda 5 ditëve, duke ndërmarrë nga lesha e shkallës, gjykatën e apelit të Tiranës. Ndërkohë gjykatës të vlerësoi të lishëm arrestin për gjithë shtetasit të arrestuar, dhe caktimin dhe pyrit të masës sigurimit arrest në burg, parashikuar në 238 kodit procedurës penale. Për avokatin e të ndaluarve, Artan Murizi, asnjë person që ai mbron nuk ka kryer vepra penale, por kanë protestuar paqësisht. Nuk ka asnjë motiv tjetër që të kërkosh arrest në burg, ti burgosësh qytetarët. Ok, pra jeni dakord që jeni dakord me kërkesën? Nuk jemi dakord me asnjë nga kërkesat. Nuk jemi dakord. Do nuk e konsiderojmë të lishëm arrestimin flagrant? Në përfundim të procesit gjyqësor, deputeti i dorëhequr i Partisë Demokratike Klevis Balliu theksoi se kërkesat e prokurorisë ishin të bazuar në bindje politike e jo në prova. Dhe prokuroria dështoi për të në provat e dhëna, për të provuar që ka patur qoftë dhunën më të vogël, dhe ju që keni qenë dhe pjesë e asaj proteste ku e keni treguar që nga fillimi dhe deri në fund se çfarë ka ndodhur në atë proteste, keni parë mjaft qartë që nuk ka patur absolutisht asnjë ushtrim dhunë.